Kur dëshirojna mi ndje obligimet tona, kur dëshirojna mi zbulu urësit e detyrave tona, kur dëshirojna me dit realitetin pse ekzistojna në këtë botë, është vetëm një rrugë dhe një mundësi, edhe ajo është kthimi i sendeve në zanafil, në prejardhje. E prejardhja jonë është e Ademi alayhi salatu vesselam. Andaj ti nuk gjen në Kur'an ngjarje më të përsëritur se Ademi alayhi salatu vesselam, baba i njerëzimit. Ademi alayhi salatu vesselam është baba i njerëzimit. Allahu e ka përsëritur këtë ngjarje që njerëzve t'ju thoje nëpërmjet urtësive të tij, o ju njerëz, nëse dëshironi mi kuptue thelbet e sendeve, realitetet e sendeve, këtheni të kademi alehi salatu vë selam. Shikoni që ka ndodhë ma Ademin, edhe e kuptoni ju realitetin e juve. E kuptoni ju realitetin e juve. Andaj pas jemi në tematikën dhe kaptinën e përmendjes Allahut, ta këthejnë arastin dhe zanafilën të kademi alehi salatu vë selam. Kër e krijoj Allahu Ademin alehi salatu vë selam, e mësoj disa prej emrave. Allahu te bareke ve teala e mësoj disa prej emrave dhe tha allama adama al asma kullaha. Allahu ja mësoj Ademit shumë prej emrave dhe këtu del në pah rëndësia e përmendjes Allahu te bareke ve teala, rëndësia e përmendjes Allahu jalla jalaluhu. Ademit alayhi salatu wa salam i është dhënë dituria, mirë po dituria do ta shikojmë se a i bani dobi Ademit alayhi salatu vë selam në kryrjen dhe në vazhdimësin e begative të ti. Allahu e mësoj, Allahu te bareke ve teala njoftoj me dituri, ja komunikoj disa prej dijeve të caktume, Allahu te bareke ve teala edhe i tha kulna ja Ademu udhul ente vë zaujju ke lëgjenne, i tha o Adem ti bashk me bashkëshortën tënde hyni në gjennet. Hyni në gjennet. Edhe hyni Ademi alayhi salatu vesselam në gjennetin e Allahu te bareke ve teala i furnizuar me dije të shumta. I furnizuar me dije të shumta. Mirë, po çka ndodhi? Ndodhi kjo çka neve nëse studiojna mirë zbardhëna pse më përmend Allahun te bareke ve teala. Ademi kishte dije. Ademi kishte dije. Kishte dije të shumta. Ma gjithojnë djetarët, Ademi ishte pengamer, e pengameri ka dije, pengameri Allahu te bareke ve teala. Ademi e kishte fizikën më të madhe se na, fizikën më të madhe se na, 30 metra gjatësi. Ademi alayhi salatu ve selam e kishte mendjen më të fuqishme se na, sepse ishte baba i njerëzimit, baba i njerëzimit, mendjet hatashme. Allahu Gjelle Gjelalu e furnizoj me dije, me një dije që mbi privilegjoj, mbi me lachet e Allahu te bareke ve teala. Me gjitha ta, qka ndodhi me Ademin? Qka ndodhi me Ademin alayhi salatu ve selam? Dhe shikone, nga kjo ngjarje, neve sot do ta mundohemi me nxjerr pse me përmend Allahun, po nga kjo ngjarje mujna me nxjerr edhe pse njeriu ban gjuna, pse njeriu mëkaton me gjithë dije, me gjithë dije mëkaton. Edhe kush e kupton ngjarjen e Ademit, e kupton misionin jetësor dhe misionet pejgamberike të Allahut te bareke ve teala. Ademi me këta këto aftësi dhe me këta këto kompetenca, të sa t'ja kishte dhuruar Allahu xhalle xhelaluhu, në xhennet ndodhi diçka tjetër e paparashikueme. E paparashikueme, me gjithë dije, Allahu te bareke ve teala hyn në xhennet. Kula haythu shi'tuma ragada. Tha Allahu te bareke ve teala, o Adem, bashk me bashkëshortën tënde hani në xhennet ku të dëshironi ragade, me komoditetin më të madh, rahat jeni. Allahu xhele tha inneke fiha alla tajua. Allahu te bareke ve teala, ti në xhennet o Adem s'ka me të kap uria, komoditet i madh, qetësi e madhe, rahati e madhe. Mirë po, Allahu te bareke ve teala dëshiroj që prej njerëzit të nxjerrë diçka tjetër. E ishte urtësia Allahu te bareke ve teala ajo e cila e shëtiti Ademin alayhi salatu ve selam. Ishte kaderi Allahu ta i cili e boni me qarkullu Ademin në për disa periudha të çuditshme. Me gjitha këto aftësi, moni mend edhe një herë, dija, aftësia mendore, aftësia trupore i privilegjuar në xhennet
të gjitha të mira, të rrethina, të cilat na nuk i kena sot. Ai ka pas të gjitha atje. Na nuk i kena sot. S'ka pas varfëri. Nuk ka pas asnjë lloj varfërie. Dhe Allahu te bareke ve teala ju thot kështu: "Wa la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin." I tha Allahu te bareke ve teala, o Adem, edhe ti o bashkëshorti i Ademit, mos ju afroni se saj peme, sepse keni mu bo prej zulumqarve. Mos ju afroni se saj peme, sepse keni mu konë prej zulumqarve. Sepse i keni mjaftë të tjerat. Dhe mua ty fokusohet për qëndrimi Ademit. A ti fokusohet mendi Ademit. Dhe iblisi cili e studion të Ademin vazhdimisht, se ku ta preke, e preki mua ti në një informacion që ka nuk e kishte. Në një informacion që ka nuk e kishte. Dhe dëshirën e flakt që ka e kishte Ademi alayhi salatu wassalam, e që ka e kena edhe na. Cila është dëshira e flakt e jona? Shikone dëshirën e Ademit, me të cilën dëshirë, me të cilën dëshirë, ka rëshqit me të njëtën dëshirë, neve rëshqasna. Me të njëtën dëshirë. Mirë po, hajhet e hajhet, sa largë është studimi njerëzve nga këto mesele, sa largë është kapja e thelbësore këtëre mesele. Qka tha? Allahu te bareke ve teala na tregon në Kur'an ku e prejke iblisi. Ademi alayhi salatu e selam të gjitha i kishte, të gjitha komoditetet, ushqimet, pijet, knatësit, shpirtërore dhe trupore, mendore, të gjitha. Mirë po, një dëshirë dhe një informacion nuk e kishte. Dëshirë bashkë me informacion munges, diturije. Cila ishte ajo? Ademi dëshiron të ta kapte zamanin me durët e tina. Ta kape kohën dhe mos ta shloje. Kjo dëshirë kureshtje, jo të kureshtje, kjo është floka e flokave të njeriut. Cila është floka e njeriut? Don ta kape kohën me durët e tina dhe mos të hike. Dhe vazhdimisht kur hec koha, këtina i shkaktohet piklim dhe mërzi. Piklim dhe mërzi dhe këta nuk ka mundësi me mohu askush. Dhe këta mund është mu konsultu me lloj psikologëve të kallëzon se çfarë ndjenja ka njeriu kur i hecin vitet e tina. Ata që ka e festojnë ditëlindjen, ata vetëm vetë fladitën. Fladitën dhe mundohen me largu këtë piklim që ka e kanë mrena. Që ka e kishtë Ademi, cila është ajo? Ajo që ka iblisi e diktoj se cila është ajo, dhe e vërejti. Edhe që ka i tha iblisi? Ja, Adem, ela edulluke, ala shëgjerat il khuld, wa mulki la e bla. I tha, o Adem, iblisi, wa kase me huma, dhe ju boni be, në Allahun të bareke, wa te ala. Dhe djetarë dhe, pse i boni be? Sepse Ademi ishte i luhatshëm në këtë informacion, dhe në këtë dituri. Dhe iblisi e vërejti, dhe për t'ja largu dishimët i boni be para prakisht, dhe mungesa e diturisa ti ja vërtetoj në mendjen e ti iluzionin. Dhe i tha iblisi, a do me të tregua Adem, e shikone, a do me të tregua i e ditë se sa jo është i mungue, dhe që ta të dëshiru, cila ishtë ajo, ta kape zamonin, ta kape kohën në durët e tina, frenat e kohës, në të gjitha kena mundësimi kapë, ma kohën së në kapë na, kohën së në kapë, ajo hecë. Allahu te bareke ve teala ka bo kështu. Dhe kjo ka urtësi të veçantë. I tha, o Adem, a do me të tregue për një pemë, të cilë nëse e hanë qatë pemë, ki me kopë zamonin me dorë. Ki me kopë kohën me dorë. Shëgjarat il khuld, ja zbukuroj atë pemën dhe ja vendosi emrin asaj pemë, pema e për gjithmonë shmërisë. Që ata jam të dashtë. Se unë e krejt i kam dhe që ata nuk e kam. Dhe iblisi kishte studiuar, dhe dietar kanë thënë se iblisi e studion njeriu në të gjitha pikat e tij, të dobta dhe të forta, dhe e prek çati. Dhe është interesant se si e prek iblisi në pikat e dobta njeriu. E ka prek Ademin. E ka prek Ademin alayhi salatu wasalam, babën e njerëzimit, pejgamberi Allahu te bareke ve teala, e ku mua ti. E nëse kuptojna kë ngjarje dhe dalmit të tema që kanë ajëna, e kupton sa është me rëndësi me përmend Allahun te bareke ve teala. I tha, a do me tregu për pemën e përgjithmonshmërisë? Kush nuk do? Me ardh dikush me thon, a do me ta kallzu një formulë dhe një sekret, që ti nëse e përdor atë sekret dhe atë pemë, ti nuk lëviz koha për ti. Ti ke mëmet stabil. Gjatë vitesh ka ikje dhe nuk vdes. A thua e pranon? Po shpërit, fol me vetveten, a e kishe pranuar?
me thonë dikush, ja formulën ku e kije, s'ki me vdek hiq. As njani palekundi dhe të bema me njëherë. Me njëherë bema, pse? Se që atje ka këtë dhimëtën. Këtë dhimëtën njëriut është që ishë me ndalë kohën dhe mësë me hecë për ata. Andaj iblisi studioj Ademin dhe ja boni punën me rëshqit në mëkatin që ka Allahu Gjelle Gjelalu e kishë ndaluhe. Me gjithë dhije ranë ata, që që nga kjo njari kuptohet se njëriju, sa do që dhije që të ketë, ka mundësi një munges informacioni me ba ata me rëshqit. Një munges informacioni dhe një dëshire flakt e ban njëriju me rëshqit në gjunat.